Majoranca shpenzon miliona euro për propagandën, ose më mirë shpërlarjen e trurit. Një skeme nisur që nga paraardhësit e tyre në diktaturë, ndërsa sot mjetet janë sofistikuar, pavarësisht se thelbi është i njëjtë, të mbush mendjen njerëzve të thjeshtë se po punojmë. Një nga eksponentët më të spikatur të propagandës është Erjon Veliaj, i cili ka një ushtri të madhe të të punësuarve në Bashkinë e Tiranës, të cilët bëjnë filmime, montojnë kronika të gatshme. Madje bëjnë lidhje direkte me regjim me disa kamera. Ndërkohë një ish vartës i ti, Blendi Gonxha, që fitoi pavarësin disa javë më parë nga Lalieri në tenderin e godinës së DPSHTR-s, ka filluar me të njëjtin avaz. Çdo vit, drejtoria e ti tenderon qindra mijëra euro për pajisje digitale, me të cilat prodhon kronika dhe i shpërndan në televizione. Madje mbush edhe rrjetet sociale me lloj-lloj lajmi se ne po punojmë. Sipas dokumenteve që disponon redaksia bolnews.pl, në dy tendera Gonxha do të shpenzoj plot 160.000 euro. Një shumë e frikshme pasi është vetëm për shpërlarje truri dhe jo për punë konkrete. Në ditët e nxehta të gushtit, drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor ka hapur një tender me objekt qiramarrje, foni dhe stage. Fondi i këtij tenderi është mbi 100.000 euro.